Ju falenderoj zotërin nga ambasada, Alen Rik, faleminderit për pjesëmarrje, sot në Qendrën Kombëtare po vendoset një aplikacion i ri. Ky aplikacion do të ndihmoj gjithë qytetarët e Kosovës që të jenë më shpejt të informuar për gjithë ato që ndodhet jo vetëm në pjesë kufitare, po edhe në brendimin e territorit të Kosovës. Por është një hap më i madh drejt një sigurie për banorët e Kosovës dhe jashtë asaj. Jemi me fat që në këto projekte në qendrën dhe kryesisht në menaxhimin e integruar kufive janë përkrahur vazhdimisht nga ambasada amerikane, gjithsesi janë përmes XBS-it. Falenderojmë shumë Rikun për një kontribut jashtëzakonshme dhe një punë të palëshme që po e jep për avancimin e qendrës dhe të menaxhimit kufive në përgjithësi. Po ashtu falenderojmë edhe Alenin nga bëhet, i cili me tërë përvojën e tij që ka në vendet e zhvilluara po e bjen në Kosovë. Pra, është një rritje e nivelit të operimit në qendër. Atëherë ja kisha kalu për 2-3 fjalën edhe e ministrit. Përshëndetje. Përshëndes të gjithëve, pasyqërisht donatorët të cilët çdo herë janë pranë nesh dhe bëjnë investime në këtë qendër, e cila është një qendër mjaft me rëndësi vitale dhe që rrit nivelin e sigurisë në territorin e Kosovës dhe në region. Do thot me këtë qendër na mburremi sepse kjo qendër na jep informacionet sa më të shpejta edhe sa më detale të kem një mbikëqyrje sa më të mirë të kufinit. Falenderoj zëvendës ministrin Isa Xhemalin, Rikun, Alenin për gjitha këto investime dhe duke ju falenderuar të gjithë pjesëtarëve dhe stafit të qendrës, ne jemi duke u avancuar sa më mirë edhe jemi shembull për regionin e Ballkanit Perëndimor. Do thotë edhe shtetet të cilat në kufi kanë një admirim që të kenë një qendër të tillë. Ju falenderoj të gjithëve, e falenderoj donatorët, i falenderoj ambasadën amerikane për investimet dhe për mbikëqyrjen e kësaj qendrës. Faleminderit. Kisha dashur që Riku si përfaqësues e XBS-i ka na thënë disa. I would like Rick to say some words for us. Mr. Minister, Deputy Minister of Finance, thanks for having us here today. It's our great pleasure to have supported this 3-year project. Zotëri Ministër, zotëri zëvendës ministra, është kënaqësi të jemi sot këtu, është kënaqësi për neve të ndihmojmë dhe të përkrahojmë këtë projekt. It's been our great pleasure to move this forward, and today we have turned on the light. Është kënaqësi që të ecim përpara me këtë projekt dhe sot është dita kur kemi dhënë dritat e projektit. And in a few minutes we'll be able to show you what this new system can do. Brenda pak minutave do jemi në gjendje të ju tregojmë se si apo çfarë mund të bëjë sistemi. With that said, I'll turn it over to Alan. Dhe duke thënë këtë fjalën po ja kaloj Alenit. Thank you, Rick. Thank you, ministers. This is Rick's show. This is XBIS. This is the case management system which will take forward this center into a new era. However, I would just like to add, Ky është një tregim i Rikut, pra, ky është një sistem i cili menaxhon me raste, është një sistem i cili do të mundsoj fillimin e një epoke të re në fakt. Deshta vetëm të them that we have been developing the center together in a partnership, XBIS, EULEX, and I have 2 colleagues here, Marcus Bryan and Simon Woodcock from Her Majesty's UK Customs. Desha të them se e tërë qendra është ngrit në partneritet me ambasadën, me Bashkimin Evropian dhe me përfaqësuesit e doganave të Mbretërisë së Bashkuar. We have a 6-point action plan which Minister Mustafa approved very recently. Kemi një plan veprimi me 6 pika, i cili së fundimi është aprovuar nga zëvendës ministri këtu. Which in conjunction with what we will see today and with training which will be provided by UK Customs, we will move this center forward. I cili në bashkëveprim edhe me trajnimet që do të ofrohen nga doganat e Mbretërisë së Bashkuar do të mundsojnë në lëvizjen para të kësaj qendre. I'd like to just add one other thing. Desha vetëm shtoj edhe një gjë There's tjetër. a new EU initiative
the credible enlargement perspective for the advanced EU engagement with the Western Balkans. Deshta vetëm shtoj edhe diçka se ekziston një perspektivë kredibile e zgjerimit, e cila quhet pra perspektivë kredibile e zgjerimit për një angazhim të shtuar të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. It has 6 flagship initiatives. Ka 6 pika ose 6 nëntituj të cilët mirën me iniciativa të ndryshme. The second flagship initiative is reinforcing and re-engagement on security. E dyta është ajo e cila mirët me fuqizimin ose me rifuqizimin e sigurisë. This involves border management, tackling organized crime, irregular migration. Menaxhimin e kufive, ndjekjen e krimit organizuar, ndjekjen e migrimit ilegal. But the most important element, it looks for every country in the Western Balkans to create a national center for border management. Mirë po që është gjëja më e rëndësishme që është se kërkon që të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të krijojnë një qendër të tillë të ngjashme të menaxhimit të kufive. As from today, Kosovo has the absolute model, the model that should be used for all the other countries. We need to push this forward, because this is a state-of-the-art model of a national center for border management which Kosovo should be very, very proud of. Ndërsa që nga sot Kosova e ka një qendër të tillë e cila duhet dhe do të shërbejë si model edhe për vendet e tjera të rajonit, e cila është e pajisur me teknologjinë e fjalës së fundit dhe duhet të shërbejë për tecë përpara. Thank you very much, and I hand you back to Rick and the presentation. Before we make the presentation, or the demonstration rather, of the system, I want to briefly explain what it can do. Para se të bëjmë një demonstrim se si mund të punohet apo të operohet me të, desha t'ju them se për çfarë shfrytëzohet ajo. There's 2 parts to this system. Ekzistojnë 2 pjesë të sistemit. First, we have a VoIP, telephone, and case management system. Pra njëherë kemi një sistem të menaxhimit përmes zërit ose VoIP. This system currently interfaces with 16 different databases. Ky sistem ndërlidhet ose ndërvepron me 16 databaza të tjera. It also has the ability to interface with EU and American databases. Po ashtu ka mundësinë që të ndërveproj edhe me bazat e të dhënave të Bashkimit Evropian dhe të Amerikës. That will come in the future when Kosovo gets access to Interpol, Europol, and some of the American databases. Kjo do të ndodhë në të ardhmen kur Kosova të bëhet antare e Interpolit, Europolit dhe disa të bazave tjera të dhënave në Amerikë. So, with regard to the VoIP and case management system, Pra sa I përket VoIP-s dhe menaxhimit të rasteve, sistemit të menaxhimit të rasteve. Kosovo citizens can call this center and they can report crime, alleged crime, any activity that they would care to report, whether it's on the border or whether it's inside of Kosovo. Qytetarët e Kosovës mund të thrasin këtë qendër dhe të raportojnë çfarëdo krimi ose tentative të krimit, jo vetëm nëpër kufit të Kosovës, por edhe kudo brenda saj. They can also report corruption. Mundin po ashtu të raportojnë edhe korrupsionin. The third part of the system is officers in the field can call this center for support. Ndërsa pjesa e tretë e sistemit ka të bëjë me ato që edhe gjithë oficerët ose zyrtarët në terren mund të thrasin qendrën dhe të kërkojnë ndihmë. They can check car registrations, whether a person has been arrested or not, whether a person is wanted, the ID number, the passport number, and the system is capable of doing many, many other checks to support not only officers working in the field, but officers that are conducting investigations. Dhe sistemi është në gjendje të ndihmoj, të asistoj oficerët jo vetëm ata në terren, por edhe ata të cilët kryejnë hetime të caktuara. The second part of this project is a business intelligence platform. Pjesa e dytë e këtij sistemi është platforma e biznesit inteligjent. What this does, it allows the center to develop high-quality risk analysis and intelligence reports. Kjo në fakt I mundson qendrës të prodhoj raporte cilësore
të bazuara mbi inteligjencë. It can also produce analytical and statistical reports. Po ashtu mund të prodhojë edhe raporte analitike dhe statistikore. This will be demonstrated now. I think I'll turn this now over to Adonis to we'll show you a few examples of what this system can do. Kjo do ju demonstrohet juve tani, do e bëj Adonisin, do ju tregoj se si mund të bëhet. CMS dhe BI. Çdo person qytetar që thret hapet një rast. Në momentin që hapet rasti, operatori e hap rastin edhe fillon me ato procedurat që i jep qytetari. Nëse ka ndonjë informatë që do të më dhanë, lidhur me dukurit negative ose kudo çfarë ka, personi mund të qenë anonim, do të thonë nuk kena kur farë informata për personin veç vazhdoj me rastin tutje. Informatat vazhdojnë duke u mbledhur përmes policit ato doganjeri që është pranu informatën edhe mbyllet procesi. Procesi vazhdon hapa tjera për analiza të tutje. Po kalojmë në pjesën tjetër, ankesave. Si që potencoj riku, qytetarët kanë mundësi edhe me tregu në një rast që është i marrin informatat ashtu si zyrtari, policor ose doganori i kërkon mbi qytetarit dhe procesohet me njëherë te autoritetet si një dokument që është marrë prej terrenit. Pjesa e tretë është verifikimi. Çdo zyrtar, doganor, policor apo zyrtar shtetëror i cili ka të bëjë me qendër dhe ka nevojë për informata për verifikim veturave, personave, mjeteve të mëdha transportuese apo kafshëve, si çuçi kena trafikimin me kafshë, keqpërdorimin me kafshë. Të marrim një shembull, dol një vetur me një person ose vetur modet. Si që potencoj riku është i lidhën me 16 databaza që i posedon autoriteti. Edhe momentin që e kontrollon, i jap donat e veturës se kush është pronar, çfarë lloj veture, ku banon e tutje. Dhe kjo i shërben zyrtarëve që të jenë të informuar për rastin që është duke vepruar tani për tani. Pjesa tjetër e BI-it, si e potencioj edhe Riku edhe kolegë tjerë, është një pjesë që është e lidhur me të gjitha databazat. Sa më shumë informata që kemi, aq më shumë të bëna mund me paraqit. Këtu sa për demonstrim i kemi marrë vesh disa zona statistikore analitike, për shembull persona që janë deportuar në Kosovë, e zgjedhim të Shqipërisë, klikojmë gjenerohet del harta, dalin personat me numër dokumentit, dal linjën, emrin, mbiemrin edhe pajisje.kufitare të përtu. Kjo pjesa poshtë është pjesë analitike, domethënë statistikore se sa persona kanë hyrë dhe kanë dalë i Kosovës, i shërbejnë për nevoja të raportimeve të ndryshme. Ne supozojmë që në pjesën i arrinje në veri ka me ditë se sa është numri i qytetarëve që kanë kaluar. Edhe ky e gjeneron numrin e personave që janë dalë. Edhe pizza të shtetasit që kanë dalë prej aty. Shembull të marrim Gjermaninë, edhe me njerë gjenerohet, fokusohet harta e Gjermanisë. Shtojmë disa module, për ato më tjera janë pak më informata më konfidenciale që nuk mundemi shfaq për arsye tona. Që kjo është një pjesë që është dhëru prej XBS-it dhe Allenit. Unë ju kaloj tash te koordinatorja se zavjenësia in to report crime, where to report it, as well as corruption. Thank you. Në gusht ose shtator do të bëhet promovimi nëpër media i linjës telefonike e cila do të ketë qasje 24 orë dhe e cila do të mund të përdoret për raportim nga ana e gjithëve në këtë qendër. Numrin e telefonit e keni në tabelë mbrapa nëse shërën. Lajmërimin e krimit organizuar, të korrupsionit dhe formave tjera të paleqshme të gjithë qytetarët mund të i drejtohen këtij numri dhe do të marrin informata më shpejtësi. Po ashtu edhe gjithë zyrtarët policorë që janë, qoftë duke kryer detyrën në terren, qoftë nëpër pika statike,
do të jemi në gjendje që në pak minuta të informojmë mbi zonat edhe të personave, edhe të automjetit dhe të lokacionit ku ka ndodhur ngjarja. Pra është një arritur e madhe me cilat ne krenohemi për punën tonë. Faleminderit edhe juve që ishit prezent, besoj që shumë shpejt do të jemi prapë bashkë dhe do të promovojmë këta arritura tjera të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Faleminderit.